Korça i ka të gjitha mundësit. Korça e qytetaris, e intelektualve, e menquris. Korça e zejtaris, korça e rinis e menqur. Fjalët e së cilës nuk ka nevoj për koment, i ka të gjitha. Dhe unë e di sepse nuk është hera parë që jam mes jush. Se ju jeni avangard, ju jeni krenari, ju jeni Europë, ju jeni integritet, ju jeni e ardhmja që fillon sot. Ajo që Korça nuk ka dhe nuk ka patur këto 8 vite, ka qenë një qeverisje që t'ju shihte në sy, që t'prekte dhe ndjente problemet e rinisë korçare, që t'kuptonte problemet e familjeve korçare, të prindërve korçare, që të vepronte me zemër për t'i zgjidhur ato. Korça nuk është dhe nuk do t'jetë kur parku i weekendeve të pushtetarve. Korça do të rimarë vendin që i takon, vendin me cilën krinohet një Shqipëri e tërë, dhe do t'a filloj në atë fush me cilën është bërë lokomotive zhvillimit tonë kombëtar, me fushën e dijes, me fushën e arsimit. Pa diskutim, ekonomia është problemi kryesor i Korçës. E kam parë, e kam prekur, e kam dëgjuar dhimbjen dhe vuajtjen e familjeve korçare, të biznesit të vogël, të sipërmarrësve dhe dhënësve të Korçës, të të vetpunësuarve dhe të papunëve gjatë këtyre viteve, gjatë vjetra vizitave që kam bërë në rrugët e qytetit tuaj, në fshatat e kësaj zone, në shtëpitë e banorëve, brenda bizneseve, tek tregjet. Dhe e di fare mirë se e vetmja gjë që nuk ju mungon është dëshira për të punuar. E vetmja gjë që nuk ju mungon është dija dhe pasioni për punën. Por këto 8 vite, Korça, njësoj si gjithë Shqipëria, mbeti vend numro. Mbeti vend numro sepse çdo kush e bëri detyrën e vet në këto kohë vështira, prindi ndaj fëmis, ju të rinjt, ndaj familjes dhe ndaj investimet që ata kanë bërë tek ju, me përjashtim dikujt, qeverisë dhe kryeministrit Nikje, i cili Korçën e ka përdorur dhe e përdor vetëm si rezortin e fundjavës, por nuk është kujtuar t'i japë Universitetit Korçës fondet e mjaftueshme, ta lidha të fuqishëm me rrjetet europiane të arsimit lartë, t'u japë studentëve që studiojnë këtu, korçarë dhe nga gjithë Shqipëria, veglat me cilat ndërtojnë një jetë të mirë me dinjitet, e mos t'ju shkojë mendja të largohen. Sepse këto 8 vite, kjo qeveri dhe ky kryeministër nuk kanë patur sy dhe vesh për ju. Nuk kanë patur zemër për hallet e problemet tuaja. Dhe kjo është gjëja e parë që ndryshon me 25 prill.